Mirdita, dhe mirë se vjeni në kuzhinën time, unë jam Rimonda. Sot e kam një recetë për juve për një torte shumë të mirë dhe shumë të njohër këtu në Gjermani. Emrin e ka gjermanisht Donauwelle, ta është mësoni edhe jo pak gjermanisht me mu. Po Shqip, ala, për këthimi nuk ju pëshatët bashkë mirë, për që ta është për moment ala nuk e kam një emër, po si ta gjej e shkruja të të një sheni në YouTube dhe sheni këtë video. Ajo tortja është shumë e mirë dhe shumë interesant sepse është me një brumë të bardhë mas pari, tani me një të zezë, me qërshia për mi, e tani japnoj një si krem për mi, aj kremi është me gjalp edhe me pudin të vanilës dhe në fund e përfundoj me një si mas qokoladës. Shumë është e mirë e për që ta thashtë që të regoj që shbatë kjo torta dhe tash të të fillojmë. Për vërëse që më duen për torte, unë e këtu i këm da, në këtë pjesën i kam këto për krem, dhe në këtë anën tjetër i kam ato për brumë. Për brumën duhet mas pari do gjarë, do sheqer, do mil, pak kryp, pak tomël, pak kakao, tani i kam këtu një sheqer të vanilës, dhe më duhen një 3 lukë të vogla plumër pjekjes, tani i kam këto 2 tjegla qërshia, dhe 5 ve, jo voje po ve. Për kremin, e kam këtu 1 liter tomël, tani kam 2 paketa puding të vanilës, gjalp dhe sheqer. Edhe në fund e kam këtë qokoladën që është për torte, që ja qesë në fund për mi. Dhe tash do të filloj me nëreq tortën dhe ju do të sheni në video hap mas hapi. Tash për me nëreq brumin, unë e përdori këtë makinën, po, si mësa keni këtë makinën, banë edhe me mikser dorës. Dhe tash mas pari këtu e qesë gjalpën. Tani sheqerin. Këtë sheqerin e vanilës. Edhe shumë pak kryp. Dhe tash e përzi këto mirë. Tash, mas jo përzi një 5 minuta dhe u bo si kur krem, ja qes këto vetë, kadal, do me thonë njo ka njo. Mram, dy. Tash këto e marë milin, dhe ja qesë 3 lukë kësi plumër pjekjes, 3 lukë të vogla. Edhe përzi. Dhe tash ja qesë unë e këtu ka një lukë kadal. Unë e përdori këtë formën, kjo masën e ka 30 me 40 dhe mas pari e lupë pak me gjalp, tja marrë do gjalp që saj podinkës që e përdori masane dhe ta lujë mirë, e ta një mumi me qytë brumin ta. Ta është nështi kur ta shedi kushtet video, thotë kuku qik, gethat gjalp ja ke qitë, po që ashtu shkon për këtë tortën. Besoj që është problem se na për shembull nuk hami përdit që si torte edhe hami vëq një copë ka njerë edhe dy amë si mos hani përdit që shumë tani nuk është problem. Tash këtë brumin që kom pregadit unë e përdori vëq gjysën sepse e tjetërën gjysë ka me bo me kakao dhe me pak tomër që mu bo brumi zi që ju thash në pëllim. Dhe tash shikoni këto në video, sepse unë e brumin ja qesë kapak që me mujtë me shpënda, se nuk kemi shumë kësi brumi për torte, e ma mirë është mja qitë një hënë copa dhe tani mja bëngë shu drejtë. Tash këti brumi tjetër që më ka metë, tja kalzoj dhe njëherë këto. Këti ja qes tash një 2 lukë kakao.
qas pak qumsh, sepse kakao e forcon brumin, e kjo tani e tholon pak. Mas pari pak, ta shikoj qysh bënd dhe tani e këshyri krejt. Ta ve këto qëshijat për mi dhe i trusa pak me dor, amo jo shumë me shtrirë krejt, po veç ka pak but që me hi pak aty mbrum. Furën këtu e kom lëshu me lë, 180 grad dhe do t'a pjeki ketë tortën ta shushu që shushë për afërsisht një 25-30 minuta. Tash, në atë kohën kër pjekë të tortja, unë e pregaditi pudinkën dhe mas pari i përzike që qeqerin me këto pudinkat bashk. Dhe ja qes do të omël. Ta është të omëli gati ka vlu dhe ja qes pudinkën kadal. Dhe rritë e përzi. Ta është edhe pudinkë është gati. Pudinkën unë e këtu e mloj pak me këtë folien. Që mësë mi u bo si likur që ju bëndë kërë të pushon për mi dhe këtë folien javnoj bashkë kështu mrejna më pudink të ashe qesë në video. E lo me pushu e shtim frigorifer që moftof dhe masani me përdor bashkë me këtë gjalpan. Tash tortja o pjek dhe ka pushu edhe uftof pak. Ashtu uftof edhe pudinka, këto thasht që të regoj është mirë, unë e ndreqa thasht këto thasht se po të qefta sheni edhe ju në video, po normalisht është ma mirë si të pregatit një këtë tortën, pudinkën me ndreq një 2-3 orë për para dhe me lon me pushu dhe muftof, se thasht kur të ndesh një këtë kremin që ja qes me për mi, është kryesorja që më konë gjalpa edhe pudinka me pas temperaturën e njëtë, do me thonë temperaturën e dhomës, ashtu shkon mas mirti, për që ta muni me pregadit pudinkën, me shtim frigorifer muftof, tani me nxerë edhe me përzi, mja hekat folien dhe me përzi mirë, e tani milon të dyat me pushu edhe një gjysorës në njërë që me morë temperaturën njësoj, e tash e pregadit me këtë kremin. Për kremin tash mas pari e qes gjalpën këtu, edhe e përzim. Tash mas jo përzi gjalpa dhe u bon si kur një kremi bardh, ja qes pudinkën me lukë kadal. Tash, mas ja keni qitë këtë kremin për mi, kryesoria këto është që ta bani sa ma drejtë, se masane qëkoladën që ja qesë për mi, unë e përdora këtë plastikës që cenën që kam, po për para e këmbo dhe me një thikë të madhe që është, ma mirë tja përkaldzoj, me një qëse, e këmbo sa ma drejtë edhe me këta shkon, si mos keni qëse. Tashon e këtu e vloj dhe uj dhe e komor një të njëre tjetër sa matë vogël dhe e vnoj këtu për mi edhe e shkrin qëkoladën.
çikolata është kri dhe çikolatën ja qesun e ta shqutume një qash dhe tani tepsien shkojt e sil të isa të shtrijet në krejt tepsien çikolata. Po shikonim video. Dhe tash e shti në frigorifer për një orë për me pushu. Tash tortja ka pushu, po mjë kalzo drejt nuk ka pushu që është dost, sepse dhe pak o shkoa për iftar, dhe une do t'a qejtë e nona, se vazhiti me shumë e kanë marak e torte. Normalisht duhet me lonë frigorifer diri sa t'ju forcot kjo qukolada krejt për mi. Te une tash ju ka forcu veç knin rreth, po nuk kam shumë kohë, e pa ta qef që t'a sheni edhe ju në videa që është doket. Për që ta une tash do t'a prej që tash. Ato që kanë atë pytjen dhe thojnë ku e qënë me keqi gëtha torte, qashtë në oshë, unë nuk e hakit vetë, po gjysën, ose doja që i nonës, doja që i vjërës, doja lo për veti. Sot ku menu një dy copa mja quati ko i shies poshtë, se shumë si ko shashtë, dhe qashtu dhe një përshkonë. Shka dhe isha mi thonë edhe njëherë për këtë tortën? Apo, kur ta prej një tortën, është mirë me pas një bakal me ujtë vokt afer dhe tani atë thikën se herë kur ta prej një tortën me shtinja aty dhe me shpërla pak, sepse kjo qëkullada kur ta prej një edhe kur të është e fort, ju në gjithët në ta dhe tani nuk mundi me prej tortën shumë pastërt. Për që ata e prej një tortën dhe lak një thikën dhe apet shkoni të e prej qështu. Tortja... ose kjo tortja që alasja këmë gjithë një emër, nuk është veç në shi e mirë, po është edhe shumë e heshme, do me thonë, është i di e mirë, kur të prit një mosafir, për me bo këtë torte. Kjo tortja ka pak ma shumë punë të tjerat, është mirë me pregadit një ditë për para, dhe kur të qëtë një tani në pjatë, është mirë me aqit me shlagë edhe një qërshi për mi, dhe kur të aqoni mosafirve tani thojnë, ku e pas ka blimu i këtë torë dhe tani muni me thonë jo, e ko maru vetë. E tani që ditën. Shpresoj shumë që ju ka përqyë këtë video dhe ju ka përqyë dhe tortja. Dona o velet që nuk ja gjitha ala një emër shqip që shduhet që ju përshatët shumë mirë. Nashti keni mundësi edhe ju me pregadit një dit këtë torte dhe më tregoni tani që ju ka përqyë. Faleminderit edhe sot shumë për shikim dhe miru pafshim në emisione tjera. Ciao! Kisha harru dhe deshta në fund t'ju të regoj këtë longi në qërshiaf që kam etë. Ja kom qitë një dy lukë sheqer edhe do ujtë thjeshtë dhe kom përzi. E tash munim ja qitë edhe do copat aklet atë edhe me pisi kur sokë që mës me qitë poshtë.